Po jetojmë në një periudhë shumë të errët. Alfred Sako del me paralajmërimin e frikshëm. Konspiracionisti Alfred Sako paralajmëron se shumë shpejt do të kemi një luftë mes Izraelit dhe Iranit. Mirë po për Sakon, do të kemi një shpërthim lufte në tre pika të nxehta. Ja dhe postimi plot. A do të ketë një luftë shumë shpejt midis Izraelit dhe Iranit? Shenja duken se po, Ministri i Mbrojtjes Izraelit e deklaroi këtë mundësi. Edhe populli Izraelit në një anketim ka shprehur një mbështetje të sulmit mbi Iranin për shkak se ai, sipas tyre, po përgatit armë bërthamore që shton pasigurinë e Izraelit. Por Irani, çfarë mund të thotë për sigurinë e vet nga Izraeli që ka mbi 350 armë mbushje bërthamore, ndërkohë që komunikimi diplomatik është në nivele shumë të larta, ka mundësi shpërthimi në tre vatra të nxehta të luftës, Ukrainë, Rusi, Izrael, Iran dhe në Ballkan që ende s'ka marrë veshje për paqe mes serbëve dhe muslimanëve të Ballkanit, sidomos me shqiptarët.